në se dini se ku është posta, në katin e lartë, aty ka qenë biblioteka, edhe sala e leximit, edhe e pajisën me shumë libra. Libra në gjuhën shqipe, libra në gjuhën serbokroate. Gjitha zhanreve, gjitha kategorive. Ishte shumë biblioteka, në atë biblioteka kom frekuentue regullisht prej klasës 6. Regullisht prej klasës 6. Aty për skaj, bibliotekës, biblioteka ishte si pjesë e aneksit tash që kishte të bëjë me kulturën, ishte shtëpia e kulturës. Edhe në shtëpinë e kulturës atëherë pas filmave që i pëshin gjdo javë, nga njëra më shpesh, i pëshin edhe programe ndryshme që përgatitshin nga vetë ne, si nxënës shkollës, vetë komuniteti këtu, rinia, vinin grupe muzikore, teatrale, dhe i pëshin shfaqe. Shfaqe në gjuhën shqipe, programe në gjuhën shqipe, po programe edhe gjuhën tjetër.